1182 të Kombeve të Bashkuara, pra në Kombet e Bashkuara që rrugët e kalimit tregtar në ujërat territoriale dhe në ujërat që konsiderohen që janë zonë ekskluzive ekonomike e vendeve të caktuara, nuk taksohen, pra kanë kalim të lirë. Irani nuk është nënshkrues i kësaj. Duke mos qenë nënshkrues i kësaj, po vepron tashmë në këtë aspekt, pra nuk ka shkelur asnjë vendim të OKB-s në këtë aspekt, sepse nuk është nënshkrues. Më që si nënshkrues nuk e ke pranuar atë. Pra kjo është që ata po kërkojnë gjerjen e Hormuzit të marrë. Dhe pesa që thotë përfitimi në ngushtisjen e Hormuzit do të jetë i përbashkët për neve dhe për vendet e gjirit. Dhe këtu bëhet llaf kryesisht për Omanin, sepse me Omanin kanë biseduar dhe bisedime që kalimi të bëhet me pagesë dhe kjo pagesë të ndahet midis Iranit dhe Omanit. Po e qartë. Dritan, ndërkohë që diskutojmë për ngushtisjen e Hormuzit, ajo që vihet re është që Trump vazhdon të deklaroj faktin që blokada jon i ka shkaktuar një dëm të jashtëzakonshëm Iranit dhe përmes saj ne po arrim rezultate më shumë se çdo arrinim nëpërmjet bombardimeve, këtë mbrojtje dhe hekset dje para Senatit. Si e vlerëson këtë deklarat të Trumpit? Është kjo deklarata e Trumpit ka të bëjë në vazhdim të deklaratave të paplogjikshme dhe të papërgjeshme. Trumpit është sigurisht e palogjikshme për arsye se nuk ka asnjë vlerë, është thjesht një deklaratë propagandistike, politike, për nevojat të brendshme të tij politike dhe pa asgjë tjetër. Realiteti është që nga dita që është vendosur kjo lloj është quajtur bllokadë, aktualisht deri më sot kanë kaluar diku rreth 100 anije të ndryshme në ngushtisjen e Hormuzit. Dhe nuk ka pasur asnjë pra. Të gjitha ato anije që Garda Revolucionare Iraniane dhe Irani ka lënë të kalojnë në ngushtisjen e Hormuzit, kanë kaluar gjirin e Omanit dhe kanë dalë në Oqeanin Indian pa pengesë. Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë kapacitete të tilla që të arrijnë të bëjnë një bllokadë të tillë, pavarësisht asaj çfarë ata pretendojnë. Shikon, në rast se do ta shohim sërish ajo arta ku ishte me anijet, pra me ato do të shihni që aktualisht janë 2 aeroplan mbajtëse. Për çdo aeroplan mbajtëse duhen aktualisht janë 2 aeroplan mbajtëse. Harta e parë gjë. Aktualisht janë 2 aeroplan mbajtëse. Dhe duke qenë se kemi 2 aeroplan mbajtëse, secili aeroplan mbajtëse që është në Oqeanin Indian, aktualisht secili aeroplan mbajtëse shoqërohet në total me 8 luftanije. Okej. Dhe atëre, për çdo aeroplan mbajtëse duhet minimalja 5 luftanije që të rrinë të bëjnë një mbrojtje 360 gradë aeroplan mbajtëse, sepse aeroplan mbajtëse nuk ka kapacitet tjera mbrojtëse përveç se nga luftanija. Okej. Atëre, kemi 16 luftanije. Në këto 16 luftanije, 10 duhen për të mbrojtur aeroplan mbajtëset. Mbeten vetëm 6 për të ndaluar anijet që dalin. Për të bërë bllokadë. Atëre, në momentin që lëshon anijet, pra, dhe kjo ndodh, Irani lëshon 3-4 anije. Dhe ti për një anije duhet një anije luftarake që të shoqërojë një anije në rast se ndalon një anije. E qartë. Pra, po ti ke vetëm 6 anije luftarake. Si mundet që? Dhe në rast se Irani ti lëshon 10 sot, atëherë ti sa mund ndalosh? Vetëm 6. 4 tjera kalojnë. Pra kjo është ajo që po luhet, dhe bllokada në mënyrë është e paefektshme dhe e pamundur, pra nuk ka arritur asnjë lloj fuqie nuk ka kjo bllokadë, sepse nuk ke kapacitete të ndalosh anijet. Ose mund të ndodhi loja, sepse pse ndodhi kjo lojë? Për shembull, pardje Irani lëshoi 4 anije. Shtetet Bashkuara të Amerikës arritën të ndalojnë njërin. Pasi e mbajtën 2 orë anije që lloji ishte bosh. E lëshuan sërish sepse nuk kishte më asnjë për çfarë ta mbaje. Pra kjo lojë po ndodh. Pra të lëshoj 4-5 anije, njëra prej tyre mund të jetë plot, po ti nuk e di asnjë se cila është. Dakor, Dritan, po po luhet kjo lojë e macës me miut, të cilën ti nuk e kapacitet sepse. Pra blokada po thua nuk po arrin objektivin që thotë Trumpi që është. Duhet televizor shtoni, shikoj, është një territor, këtu është një territor i vogël. Po ky territor është shumë i madh. Ky territor është me mijëra kilometra katror. Në këtë territor me mijëra kilometra katror, pra këto anije, këto fregata duhet lëvizin lart e poshtë dhe ti duhet ta gjymosh sepse nuk është se ti duhet ta ndalosh një anije që vjen një anije tregtare. Po, e qartë. Dhe ti duhet ta pra shkon e ndalon del bosh, do kthehesh sërish. Pra të gjitha këto janë harxime. Të gjitha këto janë konsumim kohe. Kështu që praktikisht po thua praktikisht, kurse ky ka lëshuar dhe anijet e tij që do dalin. Pra, bllokada është zero në këtë aspekt. Është thjesht politike për ta përdorur Trumpi në Kongres ose para publikut amerikan, po është zero.
bllokada. Për këtë mjafton gjithkusht të hyjë tek siç ka në internet, se shumica e njerëzve jam mësuar që shohin këto gjemojnë avionët se ku fluturojnë nëpër ato faqet që tregojnë se ku fluturojnë avionët. Po. Të njëjtat faqe ka edhe për anijet. Po, që dhe mund të dalin dhe të shohin në këtë moment dhe hyn atje dhe shohin i ka të ndara me zona. Tek tregon zonën e gjirit Omanit, tregon zonën dhe aty i shef me anije sa anije kanë kaluar dhe sa anije kalojnë në ditë. Pra e shef të pastër, nuk ka asgjë. Jo, e di, kam parasysh atë, bile kam foto aty që tregojnë, po nuk kam video. Është dështuar kjo bllokadë, pse nuk ke kapacitete për ta bërë bllokadën. Dritan, ndërkohë që flasim për këtë bllokadë, ajo që po thuhet është që Irani ka zhvilluar edhe rrugë të tjera kalimesh. Irani regjia do të jetë ajo harta me ato rrugët që shkoi në Islamabad, pra takimi i parë që bëri Irak ishte në Islamabad. Dhe takimi në Islamabad nuk kishte të bënte me çështën e bisedimit me Shtetet Bashkuara. Kishte të bënte me çështën e hapjes së rrugëve të kalimit dhe korridoreve të kalimit në Pakistan për nevojat të Iranit. Dhe këto janë korridorët e kalimit. Pra aktualisht ajo është edhe një tjetër që janë 4 porte, Regjia do të jetë një hartë tjetër pak a shumë e ngjashme si kjo. Janë 4 porte kryesore që Pakistani ka dhe që i ka lënë në dispozicion të që po përdoren për nevojat e Iranit, pra, dhe pa janë hapur 6 rrugë, pra këto kemi 6 rrugë të ndryshme që kalojnë në Iran, pra, për të çuar që vinë nga Pakistani dhe shkojnë në Iran dhe bëjnë këtë lidhje. Dhe të gjitha këto, në rastësishëm janë të lidhura edhe me korridorin që po ndërton dhe që është në mbarim sipër midis Kinës dhe Pakistanit. Po, ai 5 e pash atë. Pikërisht. Është edhe ai korridori që lidh pra. Në Afganistan sikur kalonte ajo rruga. Pikërisht, pra janë këto korridoret që po ndërtohen dhe që po lidhen. Kështu që Irani po thua... Irani aktualisht është duke përdorur Pakistanin këtë prapë, për nevoja, nuk është duke përdorur vetëm për çështje të naftës nuk po e përdor këto. Do të jetë një hartë tjetër regjia aty. Nuk ka kapacitet pra këto portet e Iranit vetëm përveç portit Karachit, i cili ka një kapacitet të vogël të zbarkimit të anijeve me naftë. Pjesa tjetër nuk ka, por për nevoja tregtare. Irani është duke përdorur Karachin, pra për çdo lloj nevoje tjetër tregtare që duhet për ushqime, për materiale të tjera, ndërtime gjithçka, është duke përdorur Afganistanin për marrjen e këtyre. Pra nuk ka më asnjë pengesë, pra e ka tejkaluar këtë pengesë. Jo, dakord, furnizimet që shkojnë në Iran, po ideja është e naftës, apo nafta dritan nafta kalon me anije. Do të kemi një parasysh që një pjesë anijeve janë anije kineze, një pjesë anije janë anije ruse, pra ato nuk ndalohen. Kështu që vazhdon se vetëm anijet iraniane, po edhe ato anije iraniane të cilat janë në listën e sanksioneve. Do të kemi gjë që edhe Irani ka disa anije që i ka në listën e sanksioneve që janë përcaktuar dhe dihen që janë anije iraniane, po ka ato anije që janë anije që njihet flota hije. Edhe Irani ka këtë flotille të regjistruara nëpër ishuj të ndryshëm të botës, nëpër vende të ndryshme të botës. Pra nuk janë formalisht pra ligjërisht formalisht janë të Iranit, ligjërisht nuk janë të Iranit. Dhe ti duhet ta gjesh derisa ta gjesh. Por gjën pastaj e fut në listën e sanksioneve dhe e bllokon. Pra ato anije ka tentuar të ndaloj sepse ti nuk mund ndalosh çdo anije. Anije që nuk janë në listën e sanksioneve nuk i ndalon dot. Sepse ajo është pirateri e pastër pastaj. Pra këtu e kemi gjithë problemin dhe edhe Irani ka shumë të tilla anije, të cilat kalojnë dhe lëvizin. Plus një pjesë janë anije të, për shembull, Tajlanda ka kaluar 7 anije të tilla. Në ndërhyrjen e Kinës. Javës që shkoi, Tajlanda i kërkoi Kinës ndërhyrjen në Iran që të lejonte kalimin e 7 anijeve me naftë për Tajlandën dhe edhe për Malajzia po ashtu i ka kërkuar Kinës ndihmë për lejimin e këtyre anijeve. Dhe Kina pavarësisht se publikisht ka bërë një deklaratë që neve kemi 70 anije tonat atje të cilat s'po i kalojmë dot, por çuditërisht të nesmen anijet malajzeze dhe tajlandeze kanë kaluar në ngushtisën e Hormuzit dhe kanë dalë pa u bllokuar fare nga ana amerikanëve dhe kanë vazhduar. E qartë. Ndërkohë Trump vazhdon, no more Mr. Nice Guy, ishte një postim i Trumpit, duhet ta kem aty regjia, po gjithsesi dritan një nga lajmet që vjen është që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë vendosur që të instalojnë atë raketën hipersonike Dark Eagle. Dark Eagle, çka e bën sipas komentatorëve që kam lexuar, e bën lojën në lindjen e mesme, sidomos në raport me Iranin, e komplikon shumë sepse janë raketa hipersonike me rrezë mbi 2000 kilometra. Nuk komplikon asgjë.
Vetëm vërteton një gjë që futja e kësaj rakete do thotë që Amerika sërish do ta sulmojë Iranin. Pra do të kemi edhe një sulm ndaj Iranit. Qoftë ky toksor ose ajror, pa edhe sulmi toksor do të shoqërohet me një sulm ajror, sepse nuk mund të jetë vetëm sulm toksor pa një sulm ajror, sepse çdo lloj sulmi toksor do mbulim nga ajri. Këtë arsye do të ketë. Dhe dislokimi i këtyre raketave do të thotë që kam foto aty regjia. Patjetër do të kemi një sulm. Vendosja e kësaj nuk ndryshon asgjë, pra ata komentatorë që kanë thënë vazhdojnë atë vazhdën për të krijuar idenë se kemi këto armët e mrekullueshme, të cilat nuk ka armë të mrekullueshme. Dark Eagle çfarë është dritan se? Nuk ka armë të mrekullueshme që të bëjë ndryshimin. Dark Eagle është një raketë hipersonike, e para raketë hipersonike e llojit të vet që Shtetet Bashkuara të Amerikës po prodhojnë. Po prodhojnë tani? Po prodhojnë tani, është në fazë eksperimentale akoma, pra nuk është se ka kaluar. E ka rrezën diku rreth 3500 kilometra. Një raketë kushton $15 milion. Pra vetëm këtë duhet keni. $15 milion. $15 milion. Koka eksplozive e saj nuk mund të mbajë më shumë se 14 kg eksploziv. Pra është një gjë pa 14 kg eksploziv. 14 kg eksploziv. Pra është e pa vlerë në atë aspektin. Që ata pretendojnë që do ndryshojë gjëra me 14 kg eksploziv. Pra në rast se ti hedh një vend parkimi vetëm 2 makina mund të dëmtosh. Pjesët e tjera makinave mund të ciflohen por nuk dëmtohen. Pra janë të përdorur me këtë lloj rakete. Me këtë lloj rakete. Aktualisht Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë vetëm 12 copë raketa të tilla. E lexova këtë po pse 12 ka gjithsej se e lexova po thash mos ishte kështu. Jo, 12 copë ka tilla sepse është në fazë eksperimentale, pra nuk është në Ideja ishte që po përpiqet që ti bashkohet 10 është përdorur në herë të parë, 10 është testuar për herë të parë raketa. Testimet e saj, 3 testimet e saj kanë dalë suksesshme. Në një rrezë është testuar në një rrezë 500 kilometra, pra nuk është testuar më gjatë, kur është testuar vjet, ka dalë suksesshme. Testimi është bërë pa mbushje eksplozive, thjesht testuar raketa. Dhe aktualisht ka 12 copë të tilla, sepse thash është në fazë eksperimentale raketa akoma. 12 copë ku njëra është $15 milion. Ka bërë një marrëveshje me kompaninë e cila i prodhon këto dhe kapacitetet që mund të prodhojë kompania janë 60 copë në vit. Pra kaq ka kapacitetet të prodhojë të tilla raketa. Hipersonike. Pra dhe edhe në rast se do të kishte 60 raketa të tilla, më thoni, pra i thoni këtyre komentatorëve që kanë thënë, ku është ndryshimi? Pra 60 raketa. Pra nuk mund ndryshojnë asgjë. Por pse do përdoren? Nuk po përdoren për të ndryshuar diçka. Pra nuk është një armë e veçantë që do ndryshojë. Në momentin që s'ke kapacitet, po përdoret për të testuar në kushte lufte. Pra për herë të parë, do përdoret. Pikërisht, pra ti e ke testuar në kushte normale se dhe përdor tani në kushte. Po tashmë ti do ta testosh në kushte lufte dhe në kushte lufte ti nuk mundesh të përcaktosh sepse kur e teston në kushtet optimale, do të thënë që ti ke ruajtur ditën pa erë, ti ke ruajtur ditën me pak lagështirë, ditën më të mirë, ditën me diell, ditën me ashtu, pra i ke ruajtur të gjitha parametrat që të dalësh suksesëm. Ndërsa kur do ta përdorosh në luftë, ti nuk i shef dot më parametrat e kohës. Pra parametrat e kohës janë negativ për ty. Sepse atë ditë mund të ketë me erë, atë ditë mund të ketë me bllokim, atë ditë mund të ketë me shi, atë ditë mund të ketë mund të ketë era shumë në vështirë ku do kalojnë. Pra në të gjitha këto janë negative për ty dhe ti do ta testosh këtë raketë në kushtet reale të luftës. Do ta testosh, kur e ke testuar ti e ke testuar në aspektin që ke testuar vetëm rrezën e raketës, goditjen e raketës, pra kapacitetin e manovrimit të raketës, sepse raketat hipersonike janë të manovrueshme në këtë aspekt. Ajo mbori përshtypje, ti manovrojnë. Tashmë ti do ta shohësh këtë manovrim të saj në kushtet reale të një mbrojtje kundërajrore, sepse ti e ke bërë te jotja. Te jotja edhe te kur e ke bërë testimin tënd, po e ke bërë vetëm teorikisht, që e ke kapur. Por ama tashmë do të shohësh ky tjetri a arrin të arzoj, si arrin të arzoj, arrin të bllokoj, arrin të ndëroj, do ta bësh testimin me anë të luftës elektronike. Pra ti ke përdorur edhe ti kur e ke testuar, kur e ka testuar në Amerikë, ke përdorur luftën tënde elektronike, po ama me atë bllokimin tënd elektronik. Ndërsa tashmë do përdorosh një bllokim elektronik të tjetër, cilin ti nuk e ke idenë se si funksionon. Prandaj kjo është po përdoret vetëm për të testuar në kushte reale të luftës, jo për të ndryshuar, nuk sjell asnjë ndryshim, nuk sjell asnjë gjë. Para që janë pak, pra shumë 12 copë ka. 12 copë, dhe do të kemi një parasysh që këto 12 copë janë raketa tok-tok. Pra kjo është raketë që do lëshohet nga një bateri në tokë. Dhe në momentin e lëshimit të kësaj baterie, do të kemi parasysh që edhe iranianët e kapin këtë kapacitet të lëshimit dhe nesër vendi i lëshimit, pra kjo bateria e lëshimit që ka 2 raketa, kjo nesër mund të jetë më njëherë objekti një goditje balistike nga ana e Iranit. Dhe aktualisht Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë vetëm 2 të tilla. Pra vetëm 2 të tilla me nga 2 shtratë lëshimi, si jemi. 2 lëshues. Po, vetëm 2 lëshues. Dhe në rast se ata ta heqin njërin, ta dëmtojnë njërin, po tjetrën, çfarë do bësh? Pra të mbetesh me një. Pra rreziku i përdorimit është i madh. Po
Por duke qenë se përdoret me shumë kilometra, nuk është vendosur akoma, pra se ku do të dislokohet. Nuk besoj se do ta dislokojnë në një vendet e gjirit, por i vetmi vend ku ata mund ta dislokojnë dhe që kanë garanci për këtë është vetëm në Izrael, pra që mund ta dislokojnë në Izrael dhe ta përdorin të lëshojnë nga Izraeli, duke qenë se e mbrin kapacitetin sepse është 3500 kilometra rrezja, pra nuk është se është jashtë rrezës, është brenda rrezës dhe vetëm atje do ta përdorin. Dhe pse ju duhet ta përdorin atje? Sepse në momentin që duhet të lëshojë nga Izraeli, Amerika lëshon edhe raketat e tjera. Pra do të përdoren në një kohë që do lëshojnë edhe raketat e tjera, që të mos mund të dallohet cila është raketa. Pra tek atë nuk do ta lëshojnë, absolutisht, pra do lëshojnë një seri raketash të tjera dhe në grupin e tyre do lëshojnë edhe këto 2 raketa. Pak a shumë ato që bën Irani. Në mënyrë dhe pastaj do shohim se si funksionon, se si në zonat caktuara ku ata kanë ndërmend të godasin, pra thjesht po përdoret për ta testuar në kushte reale lufte dhe jo nuk për të bërë ndryshim. Nuk sjell asnjë ndryshim, nuk sjell asnjë gjë tjetër të re. Po ama a mund ta konsiderojmë këtë dritan një hap që e afron, le të themi, i afron fuqitë të tjera përveç Rusisë dhe Kinës afër zhvillimit të raketave hipersonike? Aktualisht në fushën raketave hipersonike është Rusia, është Kina, është edhe Korea e Veriut. Irani ka një raketë hipersonike, por kjo raketë hipersonike është në fazën terminale. Pra, në fazën terminale them pasi ka hyrë në hapësirën ajrore të vendit ku do godasësh. Dhe në moment që ti hyn në këtë hapësirë ajrore, duke përdorur edhe inercinë edhe shpejtësinë, mbrin një shpejtësi mbi 12000 km/h, 15 km/h. Dhe ka disa koka të manovrueshme. Irani quan këto hipersonike. Realiteti është që ato nuk janë hipersonike. Pra, realiteti hipersonike është një raketë, si punë e kësaj që e kanë edhe rusët. Raketë hipersonike është raketë e cila përdoret pra jo vetëm balistike, po përdoret edhe raketa që është raketa kruz, pra hipersonike, që ti mund ta manovrosh me shpejtësinë që shkon shpejtësia mbi 170 km/min gjatë gjithë kohës. Pra kjo raketë ka, kurse raketat që përdor Irani, pavarësisht se i quhen hipersonike, janë hipersonike vetëm në fazën përfundimtare të saj, në fazën e goditjes. Kurse në fazën e parë nuk janë, sepse në fazën e parë raketat që lëshohen balistike e kanë shpejtësinë 4-5000 km/h. Por që ti jesh hipersonike duhet të kesh shpejtësinë mbi 6400 km/h. Që në fazën e lëshimit. Po. Pra, pavarësisht se edhe Irani e mban veten të hyrë, po pjesërisht është në këtë, nuk është totalisht. Nuk është pjesë e klubit të raketave. Nuk është pjesë e klubit të raketave hipersonike në total 100%. Pra vetëm në fazën finale të hyrjes së raketës ajo merr kthehet hipersonike. Po. Kurse hipersonike bazë kanë vetëm 3 vende aktualisht. Kina, Rusia dhe Korea e Veriut. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës që kanë në fazë eksperimentale, pra në rast se kjo do shifet se si do funksionojë në kjo është tjetër regjia. Edhe kjo lëren çik këtë, se do të shpjegojmë edhe për këtë. Dhe si do funksionojë në kushte reale të luftës, atëherë do të shihet a funksionon apo nuk funksionon. Dhe atëherë mund të themi që në rast se kjo do të jetë suksesshme, pra goditjet që këta do bëjnë me 2-3 raketa sa do përdorin ta, aktualisht kanë 12, mund të përdorin 12 pra varg sa do përdorin, dhe do shohim a kanë pasur sukses. Në rast se kanë pasur sukses, atëherë mund të themi që edhe Amerika ka hyrë në këtë klubin e vendeve hipersonike dhe tashmë duhet të nisi të prodhojë. Dhe po hyri në këtë kornizë lufta një edhe mes me Dritana, ka gjetur Shtetet Bashkuara të Amerikës një kundërpërgjigje? Jo, nuk kanë gjetur asnjë kundërpërgjigje, se siç thash kanë vetëm një lloj rakete të tillë. Pra është vetëm një e tillë. Dakor. Jo, ideja është nëse zhvillojnë nesër. Po pra ky zhvillimi pastaj që ti ta zhvillosh të raketë, është edhe për forcat ajrore edhe për forcat detare, ky kërkon kohën e vet, cila nuk është çështje muajsh, është çështje vitesh. Dakor. Ideja është ja jemi te fillimi, po. Jo. Po mund ta konsideroni si fillimi, pra në rast se doni të bëni qefin Amerikës, mund ta konsiderojmë te fillimi. Kjo që shihni është GBU 57. Po, GBU 57. Dhe pse them GBU 57 është bomba më e madhe që kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe pse tash ta mbajmë? Aktualisht para një javë iranianët kanë arritur të marrin një nga GBU 57, të cilat janë përdorur vjet për të goditur Isfahanin dhe nuk ka shpërthyer. Dhe iranianët kanë arritur ta nxjerrin, të pashpërthyer dhe tashmë e kanë nxjerrë dhe e kanë zbërthyer dhe tashmë bëjnë atë reverse engineering, pra inxhinierinë po zbulojnë se si funksionon gjithë pra. Dhe mund ta ndërtojnë absolutisht, pra kjo bombë aktualisht tashmë doli e pavlefshme për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra deri më sot mbajesi nga bombat më të mira, më të fuqishme dhe ishte bomba më e fuqishme toksore që lëshoi dhe bomba më sekrete tashmë përfundoi edhe sekreti i saj. Pra duke qenë se kjo bote auto reverse, absolutisht, po të kuptoni që në këtë auto reverse Irani është me Kinën dhe me Rusinë. Po, dakor, ajo atë pra edhe kjo bombë GBU 57 e humbi vlerën e saj që tashmë kishte.
Dritan, ndërkohë kalojmë pak tek një lajm tjetër që lidhet me pasojat e kësaj lufte. Emiratet e Bashkuara kanë marrë vendimin të dalin nga OPEC-u, çka është organizata që deri dje kontrollonte dhe mbante nën kontroll çmimin e naftës, në kuptimin që kontrollonte, vendoste limite për prodhimin e naftës. Si e vlerëson këtë akt, sepse kemi folur për kërkesën që ministri Bin Zayedi i kërkoi ministrit sekretarit të ekonomisë amerikane Scott Bessent për dollarin, nëse kujtohet herën e fundit. Aktualisht dalja e Emirateve, pra pavarësisht se është bërë në këtë periudhë, pra Emiratet kanë shfrytzuar këtë periudhë, Emiratet kanë prej vitit 2020 që kanë bërë kërkesë dhe kanë tentuar të dalin nga OPEC-u. Pra nuk është se erdhi sot. Po. Pra themi realitetin, në vitin 2020, në takimin e OPEC-ut të mbajtur në vitin 2020, Emiratet e artikuluan qartësisht që neve duam të dalim nga OPEC-u. Për këtë arsye, për të rritur kapacitetet prodhuese dhe kapacitetet e shitjes, pra prodhon më tepër, shet më tepër, pra për mos pasur një limit të përcaktuar nga OPEC-u, sepse Emiratet në 2020 ndonin të dilin nga tutela e Emirateve e Arabisë Saudite, sepse Arabia Saudite, si prodhuesi më i madh i naftës globale, aktualisht kryeson OPEC-un dhe është Emiratet e Bashkuara dhe është Arabia Saudite e cila vendos edhe kuotat e prodhimit dhe të shitjes të naftës kryesisht në këtë OPEC, se bëhet pra OPEC-un dhe OPEC plusin. Po. Do të kemi një parasysh që në këto OPEC-un dhe OPEC plusin, Shtetet Bashkuara të Amerikës si prodhues të naftës nuk janë antar. Pra gjitha vendet e tjera të botës janë, te OPEC plusi hyn edhe Rusia, po, edhe Kazakistani, edhe Nigeria, edhe Nigeri, gjithë ato, kurse Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk bëjnë pjesë as te OPEC-u dhe as te OPEC plusi. Pra qëndrojnë jashtë saj. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë dashur me vite pothuajse që ta zhbëjnë OPEC-un. Dhe e konsiderojnë OPEC-un si një kartel. Pra si janë kartelet e drogës, ta konsiderojnë si karteli i naftës e quajnë. OPEC-un. Dhe kanë dashur që ta zhbëjnë dhe Emiratet e Bashkuara për dy arsye. Pra e para shfrytzuan situatën që ka ndodhur aktualisht për të dalë nga OPEC-u. Pa pasoja të mëdha, sepse në rast se ta bënin tentuan ta bënin 2020, por në rast se do bëjnë 2020, atëherë Emiratet e Bashkuara do t'i bënin bllokadë gjitha vendet e OPEC-ut. Siç i bën Katarit. Edhe Katari tentoi të bënte të njëjtën gjë, dikur dhe nëse mbani mend e bllokuan Katarin 2020-ën. I bën një bllokadë detare ajrore nga gjithë anët. Nëse del, po. Nëse dilte. Dhe ishte vetëm Turqia që arrinte t'i çonte ushqime Katarit. Njëjta gjë do ndodhte edhe me Emiratet e Bashkuara. Pra në rast se i bllokoi nga Iman, nga Omani, nga Arabia Saudite, hapësira ajrore nuk ka ngadel më. Po. Edhe nga Irani, pra s'ka ngadel më. Dhe për këtë arsye, ata zgjodhen këtë luftë për të dalë nga kjo. Pra e para se kanë dashur të dalin me kohë. Arsyet i shpjegojmë pak më vonë. E dyta, edhe për arsyet asaj që thatë për shkak të dollarit, sepse aktualisht kanë mbetur pa dollar. Dhe duhen para. Dhe me sasinë që ka përcaktuar